Pozit. Dejt ma nalt, ma nilt. Pa veç to dhe leja me. Baba ma munition box me. O, këm da të të mirë. Nuk e kje nalt ke drapu. Waypoint marked. Ke drapu e kje nalt. Nuk e në nalt në gjë. Era oka. Bitch. Au që e i kure. Nuk. A, pik pas. Ma shkrejse me? Pik to. Që këta më boxe një? Dhe me që një më dozë të këmë tamë. A, më doqë. Kilo ka. Babi? A, dhe se kilo ka. E, ka vrat. Noka, noka, noka. Shke qëto, shke qëto. Gjera ka shilde. Nuk ka shild. Ska shield. Në njën në ka knock. Knock, të di vdicën, team wipe. Fuga munition box. Na më box. Kina për shtenj. Kullën që këmë shtenj? Dhe të taroki më atëna. O që e i kërë? Teja gjë më nëllë. Qa e kërë? Uj më nëllë qënë, më nëllë dhe jam bërë. Knock, a njën i shka push. Njën i ska shield qaj? Nuk ka shield. Push. Në një piktive ka pas self reviving. Aj pas të kishte. Re nalte. O të të të. Ka shield. Nuk njani. E një ka me qëtë. E një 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 një. Në një s'ka shqy, ashtë një ka sërme. Me vra. Dhe të beket në dalë e kësi këtu? Besë në dalë e tjetë. Tu këtë zënjë. Ndëjtë më nëllë. Allied cluster strike inbound. Që ku kolë. E atë bë. Nuk njani. Brava, një. Yeah, baby! Let's go! Abe, shon të reshët, dhe muna te valishova e strajkëm i për shumë. Let's go! Një një nëke, boj. Ua, të! Nune gona nëke në pëti. Këtë e të të mjërë. Let's go, baby! Woo! Qaj e Eduardin të, qaj e të i shefi, që lojë të. Duo, duo trios. Duo trios, baba.